shtetin tuaj kolegu, tuaj Arben Ametaj? Arben Ametaj është njeri publik, i hershë në politikë. Se të konë tenderave? Jo, absolutisht. Nuk kam masi komunikime. Ska qenë zotja Ametaj në pozicione ekzekutive, kur kam gjenë në kërtas kërta bashkje. Në dosjen e SPAK, ju jeni përfshirë, pra, duke referuar dhe asaj se shpa kanë deklaruar deputetët ditën e djeshme, ju keni djeni dhe jeni gatshëm të shkoni në SPAK qofse ju thrasin për të çështje? Po pa dyshim. Unë s'kam asnjë lidhje me çështjet e inkineratorëve dhe asnjë procedurë tjetër që lidhet me atë për të cilët mundet të diskutohet Ametaj. Gjatkohës që ju keni qenë kryetar bashkia, keni kërkuar favore për tendera të caktuara apo jo? Absolutisht, asnjë favor. Do të pranoni ju si Ametaj të largohen nga Shqipëria apo do shkoni para SPAK-ut? Çlidhje ka mund, çlidhje ka me këtë? Nëse ju thret SPAK-u. Absolutisht, çlidhje ka. Keni patur një kërkesë në një udhëtar i varfër nuk ka frikë nga asnjë kusar sa do i likë tjetër.